në Nissan Fenix Zone. Pasherokin e vetë fitimin dhe familje viditit mësime shumë dolar, përmërës Ejde! O pas ka dhullu mutra
odkon për hej përnue që të gazi të shive një tali me ja quve po një tali me ja quveve o dhëm të vi për ditës po mirë po lujke i shqipë asunke mirë po lune njësa o sulle dhe bullete o sulle dhe bullete sulle dhe shqipë a hajde o që po njësin e ti u nona o sati djemë të vete o sati djemë të vete o lujeni sa hajde o mirë të krova kongel o mirë të krova kongel o më të një patete të shpek në i përqeve o të shpek në i përqeve o vitali e në hajde e kënoj në këdhe o e kënoj në këdhe ajdo me ti për Brahimin ashtu dhe shqipë se më nësini tjenë dhe mëzikë me shumë të morë, let's go! Ajde! Nuk u e pata shqipe o këngën me vazhduhe o djallini i patite sajde o potu me jakjuhe o po jakjuhe i vazhvir sote me vullete o shumë po më dojke o ljumë të zjavete o ljumë të zjavete po jakjoj e këzunem sot ka shikar shie po gjitha kaseta hajde mi quni të lije mi quni të lilele thank you very much.